Channel. Lajme. Policia italiane Krishtit. Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në edicionin qendror informativ këtu në Top Channel. Përmëra dhe shikues, përshëndetje të gjithëve, do të jemi bashkë në edicionin e orës 17:30 minuta në Top Channel. Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se vini në edicionin e mesditës në Top Channel. Zonja dhe zotrin, ju përshëndesin prokurori Alfred Sheu, që shfaqsoi dy kolegët e tij, Lodian Braho dhe Ned Nakuçi. I shohim tani në mënyrë më detajuar zhvillimet kryesore të ditës. Prokurori Alfred Sheu, që shfaqsoi dy kolegët e tij.